transparencën që më karakterizon, janë një lloj mbivendosje e këtyre pushteteve që unë më duket korrekte. Ju keni mbivendosur pushtet mbi gjykatën kushtetuese kur nuk keni respektuar vendimin e saj për të mbrojtur një kolegun tuaj? Nuk bëhet fjalë për mbrojtje të ndonjë kolegu, e kam sqaruar edhe më parë, asnjëherë nuk e kemi bërë këtë gjë. Nuk kemi kundërshtuar zbatimin e ndonjë vendimi gjykatës kushtetuese. Vendimi gjykatës kushtetuese po e ri përsëris kërkonte që çështja për cilin ju pyesni të trajtohet në seancë, në seancën më të afërt, e futëm rendë ditës së seancës më të afërt. Kërkoj të çojë gjykatën kushtetuese, zoti Pelesi. Në votim. Paqartësia që rezultoi mbas votimit pati një reflektim dhe reagim nga ana jon, u dërgua pyetja në Komisionin e Venecias dhe presim me qetësi mendimet e tyre, të cilat unë në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste publikisht jam angazhuar, pavarësisht se nuk janë detyrues, ne ato mendime do t'i zbatojmë. Po personalisht, zoti Peleshi, keni një shëndrim për sa i përket dënimit të zotit Saljani personalisht, e pavarësisht se ju keni thënë që nuk flas personalisht, por si deputet si koleg? Patyshim që kam qëndrim personal, por nuk jam këtu për të folur personalisht. Në ndonjë nga banaqet tuaja apo ku mund të më ftoni për të folur në mënyrë personale? Mua nuk më duket fjalë pejorative, fjala banak mediatik, banak publik, nuk më duket pejorative, nuk thash kazan, që në ndonjë rast edhe mund ta themi, por nuk po e themi, po themi për banaqe normale të medjave.